adhurues të basketbollit, kthehemi pas pushimit përsëri në Shanin Ushi të Gjakovës, ku po zhvillohet ndeshja e tretë gjysmëfinalit mes të PES dhe Golden Eagle Yllit. Rezultati pjesë së parë 52-44, po i shihni edhe rezultatet sipas çeregëve. Pra t'ju themi se e përsin më të lartë prej 11 pikëve pati PEA. Në çerekun e dytë ishte rezultati 42-31, e në anën tjetër e përsin më të lartë e pati Ylli prej 5 pikëve. Duhet thënë se falë asaj seris prej 17-2, gjatë të cilës Jetmir Zeqiri realizoi 8 pikë. Në çerekun e dytë PEA e riktheu rezultatin nga minus 4, 25-29 në 42-31. Dhe u kthye në loj duke shkuar në pushim me 8 pike përsi te PEA. Lojtarët më efikas janë Larry Thomas me 17 pikë dhe 3 asistime dhe Jetmir Zeqiri thash eksplodoi me 14 pikë. Me vërtet Jetmiri atë që duhet theksuar është efikasiteti perfekt i tij. 7-2 pikësha nga 7 tentime. Çka ka gjujt? Krejt ka i ka qëllu Jetmiri. Në anën tjetër te Golden Eagle Ylli me 15 pikë, 4 asistime dhe 3 topa të vjedhur. Më i miri edhe njëherë është Alonzo Vërë Junior, njeri on fire, njeri i zjartë në këte seri gjysma finale, 32 pik në ndeshin e parë, 52 në ndeshin e dytë, një mesatare prej 42 pikve në dy gjysma finale nga Alonzo Vërë Junior, fenomenal, sonte, pra 15 pik, 4 asistime, 3 topa të vjedhur, dhe Jan Palokaj me 10 pik të realizuara janë më të mirët. Pra, shumë shpejt, edhe njëherë t'ju rikujtoj, ju pata premtu, pra në transmitimin e fundit, se do t'i ju statistikave në asistim saj për këtë rekordeve, pra 52 pikët e Alonzo Vërgjit janë rekord. Rekordin para pra ke kam bajt Dardan Berisha me 43 pikë, para 3 viteve me 27 prill 2021, po ashtu ishte syri gjysma finale atë kohë, Dardan i luante për PEA-n. Ju kujtohet pra e gjusë më finale, Ponte Prizeni, PEA 112-111, e treshja Divine Malsit në qintat e fundit, kure fitoj Ponte Ljojë 112-111, pra Dardani kishte realizuar 43 pik për tyre 8 treshe. Vendin e dytë e mbante para Dardanit me 41 pik Moris Haxhia, dhe pse aja të e bëri në finale dhe aktualisht e mban rekordin e finaleve, pra në finalin e dytë të edicionit 2004-2005 me 18 prill Duga Gjini Mabe Teksi, Moris Haxhia kishte realizuar 41 pik. Pre tyra 7 treshe, faul i Nesbitit, ndaj Larry Thomasit, më falni Kuajmi Bonit. Mijovici kërkon angazhim shumë të madh. Lis Shoshi atje për Arianin, i shkon në blok. Bukur atje për Jimmy Hallin. Arian Çallaku nga një pozitë e vështirë tenton, nuk realizon, por Hall edhe një herë gjendet aty me kërcime në sulm. Asaj herë Vaughn nuk realizon vërsh. Topi bajturi Alonzo Vërë Juniorit. Me këtë rast e pam në gjirimin e përsëritur herën e parë nuk u vrejt mirë, po atë e vrejti referi kryesor Zafer Elmazi. Larry Thomas pranë Vërgjit e dërgon të vendi për 54-44. Çereku i tretë. Starton me 2 pikshin e Larry Thomasit, ndërsa kësaj here Jan Palokaj nuk e starton në pjesën e 2, si kurse filimin e lojës me treshe. Usa bukur atje, bashk punojnë 2 qendrat PEA-ne, Jimmy Hall për Liz Shoshin, i cili e ngulit për 56-44. Vërgj për Nesbitin nga një pozitë e vështire, pengon atje Çallaku dhe tani asgjë nuk po i shkon për dorë lojtarëve të Yllit, ndërsa Jan Palokaj shkakton faul ndaj KM Vonit. Edhe një herë
Larry Thomas te Holly, i cili me pasim për toke perfekte pa atje Liz Shoshin. Pika e 4 të Lisit në këte duel. Pika dhe 4 kërcime, dërsa në anën tjetër Jimmy Hall edhe pse nuk e ka as një pik të realizuar, i ka 5 kërcime dhe një asistim. Larry Thomas mbi të gjithë kërkon gabim në hapa, atje Petar Mijovici e gabim teknik trajnerit, trajneri Zafer Yılmaz, një gjuajtje të lirë, as që dëshiron të diskuton atje. Ja spjegon referi Litvan Andris Aung Krogers. Ja, pra isha duke ndëgju këtu spjegimin, i spjegoj referi Aung Krogers nga Litvania pse nuk ishin hapa, dhe tani 59 me 44 e përsia më e lartë, shkojmë për 3 pik, jo, Gzi Morina shkojmë për Janin, kësaj here kapiteni Morina nuk realizon kundër sulmi shpejt, Hall me këmbë luan Ned Grimes, do të jenë 17 sekunda deri në fund të këti sulmi, e përsia maj lartë e PS prej 15 pikve, 7-45 deri në fund të qereku të tret, disi jo të bindshëm si kurse në ndeshin e kaluar lojtarët e yllit, Kawhi Me Won, Ned Grimes atje del për të ndihmu Nesbit, mbrojtje e mire ti, vërgje ka për të top, ik në kundër sulm, dhe për ton, dhe realizon, pika e ti e 17, 59 me 46, kërkon atje Petar Mijovici që të zgjohen nga gjumi edhe lojtarët e bankës rezervë që ti përkrahin shokët e tyre, bashkëtarët e tyre, e heshtur banka e yllit, e kjo po e bërë nervoz shumë Petar Mijovicin, i cili kërkon për kraj, Alonzo Vër Junior, realizon, dalet në mënyrë të palejuar, e tani 59 me 48, edhe njëherë Ned Grimes, bukur atje për Vërgjin, e vjedhen këtë top, ik në kundër sulm, dhe me të majtën bukur atje, do të kete edhe një gjuajtje të lirë. 4 pik eksprese. E pas kësaj mini serie prej 0-5 të yllit, e përsia rikthehet në 10, e përsia maksimale, pra ishte plus 15, pas ati gabimi teknik të Mijovicit dhe gjuajtje së lirë. Tentim i Larry Thomasit për treshe, po s'ka problem, Liz Shoshi është e vendi, Arjan Qalaku nga pozita e ti për 3 pik, bombardon për 62 me 49. Loj me intenzitet më të lartë tani në këto qaste, disin nga dalë startuam, mirë po, tani unë zë loja, Larry Thomas, ja kap topin poshtë, por referët nuk pajtohet me këte Larry Thomas. Është fauli i dyti Thomasit, i cili deri tash ka realizuar 22 pik, më i miri në parket, sonte shumë i disponuar, në anën tjetër 20 pik i ka Alonzo Vër Junior, nësi realizon të dy gjuajtjet e lira, të parën e shënën, atër do të barazohet me pik me Larry Thomasin, 8-8 është nga via e penaleve Alonzo Vër Junior, herën e dytë e huqë, Hall është më i larti në kërcim, i vëmendshëm atje nuk ngutët me pasim,
Kawami vonë për bol e ka vërgjën, po s'ka problem, ishmangët presingut, u sa bukur atje Grimes e ndihmoj dhe u këthyet në thelësi. Alonso Ward Jr. shkakton faul. Për mrekulli, atje tenton që dhe treshen nga çfarë pozite e vështirë. Kawami vonë. Gjashtet e tre me 50 edhe njëherë, shikoni këte blok për mrekulli, më falni treshe, jo po dyshe, ishte mrenda, po ishte një pozite te për e vështirë. Kawami vonë për plus 13, do të kete edhe një gjuajtje të lirë, e realizon edhe këte për 64 me 50, plus 14, 6 minuta dherën fund të qereku të tretë. Alonso Verge, tani me Chris Cross, ishte faul nga prapa i Vonit. Topi do të jetë anash, rivënjën do të bëj Jani, ende pa pik në pjesën e dytë, Jan Palokaj. Fakt që nga qereku i parë kur i realizoj vjetësësh, Alonso Verge Junior, nga këndi tani nga një pozit jo e zakonshme për te, bombardon për treshe dhe tani është më efikasi në parket me 24 pik, 100% i sakt për treshe. Ufa, sa bukur atje! E fiton duelin e dy kapitenve, Liz Shoshi, në thelësi Larry Thomas të Liz Shoshi, i cili realizon pika e 6 të Lisit. Gzimi shkaktoj fall. Largohet Kawami Vonë, këthejt në loj Justin Adler Davis, e kreu punën si duhet Kawami Vonë sonte. Unë grit nga banka rezervë dhe realizoj 9 pik e 3 asistime, 2 këcime. Liz Shoshi në vine gjuajtjeve të lira i pagabuashëm për 67 me 52, edhe një top i vjedhur. Gzimi atje blokon Larry Thomasin, e rikëthen atë top të humbur dhe pa mundëson pikët e reja që do t'ishte e përsia më lartë e pesonte. Tentimi Jan Palokaj, gjuan nuk shënon, Jamie Hall atje lufton më lartë në kërcim. Larry Thomas thjesht atje vetëm e pason topin të Ariani dhe Hall me Grimesin. Uf, qëvar prozite vështirë atje, Adler Davis mbi të gjithë. Lanson treshen e ti, 70-52, dhe asgjë nuk po ju shkon për dore sonte lojtarve të Golden Eagle Lillit, e nanën tjetër çdo gjë po ju shkon për dore lojtarve të PS, pra pas asaj serie fantastike, prej 17-2 në qerekun e dytë, ku me të vërtet rol kryesor pati Jetmir Zeqiri me një shfaqje fantastike, e tani pra, janë Liz Shoshi, Larry Thomas dhe Adler Davis, ata të cilët indezën turbinat e tyre, natyrisht edhe kjo treshe Arjan Qalakut, mirë po lojtari cili po e kryen punën, si thojnë atë punën e ndyër, atë punën më të vështirë, argatin mësë shumë të i poja bon, Jamie Hall me ato kërcimet e ti, Jamie Hall i ka 7 kërcime, 4 për e tyre në sulm, 3 i ka në mbrojtje, me të vërtit, asë një pik e Jimmy Hallit, mirë po 7 kërcime, aja asistimi bukur për Liz Shoshin në thelësi, po ndihmon në bloka, ja pra luftën më të madhe, po e bën qendra, Jimmy Hall, sa Liz Shoshin me të inkuadruar në loja rriti në shifrën prej 7 pikve e 7 kërcimeve, 2 shtatëshe për Liz Shoshin, kapitenin, jarë zakonisht talentin e matë të basketbolit të Kosovari, cili nuk pati fat në karjerën e ti me 3 lëndime të rënda, 2 prej tyre me operime. Mirë po me rëndësi është që po kthehet, dhe shpresojmë të arruaj shëndetin,
edhe një top i gabuar atje nga Alonso Virginier, sonte të dekoncentruar shumë topa të humbur të yllit, sonte 13 topa të humbur nga Golden Eagle ylli, vetëm 7, pra janë ndruar rolet në ndeshjen e kaluar, shumë topa të humbur pati Pea, ndërsa ylli ishte më i koncentruar, sonte krejt e kundërta. Hall për Lisin, ja vje topin vërsh, me këmbë luan atje Edward Davis. 4-27 deri në fund të Çerekut të tret, të gjysmë finales të tret, Bunjaku, dhe për tënë atje ishte i blokuar e pa këte, janë, opa, sa bukur Alonso Vërsh Junior me të vërtet i pandalshëm, por kësaj here nuk realizoj. Çfarë rollingu, sa bukur, si u gjend në këtë situatë dhe arriti të shkëputet të gjuaj, me të vërtetë shumë, e ka një arsenal të lëvizjeve mashtruese të shumë të pasur Alonso Vërsh Junior, është i pandarshëm në ato depërtimet e ti. Lis, shoshi në tentim për treshe, luftojnë atje, kur tjetër, Hall, ishte edhe Edler Davis, luftojnë me Grimesin, i fundit me top luajti Ned Grimes, mire po referi Lituan Ann Krogers. Me të vërtet, sonte të gjithë kanë kontribut të TPA, edhe DeAndre Davis, edhe Arjan Çalaku, edhe Justin Adler Davis, Malja Von, Shoshi, të gjithë që u inkuadruan në loj, kontribuan. Hall, Arjan Çalaku, lëvizje bukur, mashtruese, nuk realizon me të vërtet aksioni bukur, Nesbit ishte më i vëmendshëm, por e vjedh këtë top, Larry Thomas, nuk ngutet, Liz Shoshi për Edler Davisin, i cili bombardon me treshën e ti të dy tresh, për 73 me 52 plus 21, kjo është e përsia më e lartë në këtë duel sonte. Vërgjë, janë statik lojtarët tjerë, Liz Shoshi endal me faul Vërgjën, i cili do të gjindet në vine penaleve, 23 piki ka Vërgjë, 22 Thomas, largimi Palokajt dhe Nesbitit, në ljoj, Nesbit, Palokaj dhe Grimes largohon, zëvendësimi tre fisht në loj, Cole, Jones dhe Bunjaku. Dhe 3-54, realizon të dy gjuajtjet e lira, edhe 3 minuta deri në fund. Jamie Hall, atje luftan me Jonesin, Edler Davis, Jones për Virgin, kundër sulmi shpejt, Alonso Virgin shkon deri në fund, nuk realizon Hall, më i larti në kërcim, tani loj running gun, Edler Davis edhe njëherë tenton, nuk realizon, lufton Hall, Vërsh, e shkel vin. Uf, saja bukur atje, ja vjet topin, valon Bunjaku, Jimmy Hall, shkakton faul, do të jenë dy gjuajtje të lira, sepse ka plotësuar bonusin edhe Pea, të dyja skuadrat tashmë kanë plotësuar bonusin, plus 19 e përsia më e lartë ishte ajo parës 21,
73-52. Do ta rishikojnë këtë rastin e fundit edhe njëherë nëse ishte faul jo sportiv. Ylus me shpejtësi normale. Me shpejtësi normale Ylus. Tani, si duket, është përjashtuar treneri Petar Mijoviqi, për shkak të një sjellje jo sportive. Përshëndetet me trenerin Rami Hadarin. Referi Eldin Ugljari po e spjegoj situatën. Referi Eldin Ugljari e ka përjashtuar trajnerin Petar Mijoviqin për arsye se si pas ti e pat ishte kapur për organet gjenitale trajneri Petar Mijoviq si pas referit Petar Mijoviq, ashtu edhe undëshkua me gabim teknik, edhepse trajneri Petar Mijoviq erdi edhe u betua në dy fëmijët e ti se një gjëtë të tilë nuk e ka bërë se i ka reguluar pantolonat, ne nuk e pa, me të vërtet ishim duke i parë si qka ishin duke vendosur për rastin e Valjon Bunjakut dhe Jimmy Hallit nëse ishte faul jo sportiv apo jo. Me gjithatë, referi kryesor, Zafer Yılmaz vendosi se trajneri Petar Mijoviq duhet përjashtohet nga loja. Mijoviq shkoi u përshëndet me Rami Hadarin dhe u largua nga fusha. Dy gjuajtje të lira do të jenë për Valjon Bunjakun për shkak të ati fauli. E tani për shkak të dy teknikeve si duket. Larry Thomas do t'i ekzekuton dy gjuajtje të lira. Shtatë e pes me 55. E topi do të jetë anësh për skuadrën e PS.
kërkojnë që trajneri Petar Mijović të largohet fare nga palestra dhe vëzhguesi i ndeshjes sonte Memi Gjemajli kërkon që si pas regullave ajtë largot nga palestra, gjitho që regullohet dhe tashmë ndeshja vazhdon Edler Davis dhe Deandre Davis bashkëpunojnë atje Larry Kwame Vaughn i mbrojtur nga Valjon Bunjaku. Tentim për treshe i Deandre Davisit, kola atje, vërç me Gzim Morinën, opa, qfar karamboli atje, vërç, bukur, dhe për tonë dere në fund, dalet në mënyrë të palejuar, si duket është lënduar vërç, gjatë këti deportimit. Do të jetë në vijën e gjuajtjeve të lira, sonte jashtëzakonisht efikas nga 11 tentime, 10 i ka qelluar Alonzo Vërç Jr. ...25 pikë të ti vazhdon me shifrat e ti fantastike, Alonzo Vërç Jr. Pika e ti e 26, afron rezultatin në 75 me 56 me vërtet në dy ndeshjet para prake, një mesatare prej 42 pikëve. Edhe herën e dytë realizon. Për 75 me 57, Lis Shoshi largohet nga loja, në loj rikthehet Jetmir Zeqiri. Ja Loshi, cili me të vërtet ishte më meritori për atë serin prej 17-2. Dhe tani zyrtarët e Yllit dhe banka, po japin Kurajo, Valjon Bunjaku e vjetë këtë top, Alonzo Vërç, dhe për tonë për Valjonin, lëvizje bukur mashtruese, Alonzo Vërç, ka shkelur vin, atje Vince Cole, tregon referi Zafer Yılmazi dhe time out për Pejën, i kërkuan nga Rami Hadari, pas kësaj mini serijet Golden Eagle Yllit, me të vërtet, sa shpetë ndodhin këtu të nanë basketbol, pas ati fauli të Jimmy Hallit ndaj Golden Eagle Yllit, ndaj Jimmy Hallin, ndaj Valjon Bunjaku të Golden Eagle Yllit, ku dhe tani edhe zyrtarët e PS dhe pjesët e ekipeve zyrtarët të Yllit dhe të PS po këndojnë, po mundohon që të kryojnë atmosferë, e cila po na mungon dhe me të vërtet është më katë që këto serit gjysë më finale në këtë mënyrë po zhvillo në palestrat pa publik. Në ekranë juaj e pam Mohamed Ahmën Tushin, referin shumë vjeqar vëzhguesin dhe tani edhe trenerin me femna, së bashku me Blerim Vunicin, dy personalitetet të basketbolit tonë, Afrim Ismaili, po ashtu ish lojtar me Prishtinën dhe reprezentacionën e Kosovës, Andrew Davis deporton deri në fund atje, Arjan Qalaku, lëvizje bukur, mashtruese e ti, Gjuan nuk realizon, por Edler Davis me kërcimin në sulm, edhe 1 minute 25 sekunda, deri në fund të qereku të tret, mbi të gjithë, Gzim Morina, saj here, dominon në kërcim, dalet në mënyrë të palior me faun nga Arjan Qalaku, tentoj Arjani atje me kap këtë top, mirë po, e goditi Gzimin në dorë, do të jenë dy gjuajtje të lira për Gzimin, të dy skuadra tashma e kam plotësu bonusin, largohet Arjani, në loj kthehet Musab Malja. Larry Thomas ka 24 pik e 14 kësime, Larry Thomas ka 24 pik, më falni Jetmir Zeqiri dhe Justin Edler Davis, po ashtu nga 14 sosh,
Në anën tjetër me 27 më i mirë në parket në përgjësi është Alonzo Ward Jr. Dhe tjetëri vetmi që ka realizuar pik dy shifrore është Jan Palokaj. Gzi Morina për të afru rezultatin në 75-59. 6 më i pike përsi, më e larta ishte 21. Kërkojnë tani mbrojtje më të mirë. Adler Davis, Grimes atje dominon në kërcim, Cole deporton dere në fund, e gjenë përbirohet pranë Musa Abmalius dhe e zbut rezultatin në vetëm 14 pik, tani kemi një mini seri prej 7-0 nga 21 në vetëm 14 pik. Kawhi Bones ka pik në 3 sulme të funit, por vjen DeAndre Davis me treshën e ti për 78-61. Alonzo Ward Jr. e këthen të Gzi Morina, i cili lanson që nuk qëllon, 78-61, 17 pike përsi për PN. Një ritëm uzhuan nga Gjumi tani me këto 90 sekundat e fundit të dyja skuadrat. Edhe një top i vjedhur nga Vërgj për Kolin, kundër sulmi shpejt edhe 8 sekunda, Gzi Morina për mrekulli në thelësi të Nate Grimes, i cilin dalet në mënyrë të palejuar, 4.2 sekunda deri në fund çerekut të tretë, do t'i ketë dy gjuajtje të lira, Nate Grimes vetëm 2 pikë sonte, të dyat nga gjuajtje të lira, e që është shumë interesant, Grimes nuk pati asnjë tentim për dyshe apo treshe nga loja, pra kreç ka qëllu nga gjuajtje të lira, realizon Grimes, është një prej ekzekutuesve më efikas në playoff. Gjuajtje të lira kam fjallën, pika e tretë e ti, 5 kërcime, i ka 2 asistime, 1 top të vjedhur dhe 1 blokat. Nate Grimes e afron rezultatin në 78-63. Mala tenton për treshe, për paksa nuk qëllon dhe çereku i tretë, 30 minutat e kësaj ndeshje përfundojnë me 15 pike përsi. 78-63 në një çerek i tretë fantastik i PS, e cila pati një përsi edhe deri në 21 pike, me gjithate me të zgjuar nga Gjumi në fund, pra Gzi Morina, kapiteni lirisht mund të themi, nisi edhe ajo seria e Golden Eagle Lillit, natyrisht edhe Alonzo Ward Jr. me ato gjuajtje të lira dhe Cole. E në fund tani edhe Nate Grimes e bën që rezultati të zbutet në 78-63. E kjo tash po na përngjan pak në atë ndeshjen e parë adhuruës të basketbolit, ju kujtohet, pra kur Ylli kishte 17 pik e përsi pas 30 minutave, nëse nuk gaboj rezultati, po ishte 71-57, jam të folë për ndeshën e javës e kaluar në Karagaq, mirë po, Ylli i ullhequr nga treneri Mijović dhe playmakeri fantastik Alonzo Vërgj, në 8 minuta loj, i lejoj 5 vetëm 4 pik, duke realizu 21, pra dhe falja saj serie të stuishme prej 21-4, riktheu plotësisht rezultatin dhe në fund fitoj, mirë po sonte Ylli e ka Vërgjën, fantastik, por nuk e ka Mijovićin, i cili u diskualifikua, dhe skuadrën pra është duke e udhequr ndimësi kryesor Endri Telshani. Të shofim se a do të mbetët PEA edhe më tutje në garë në këte gjysmë finale, apo Ylli do të ari që ta përfundoj këte seri. Elin Uglari thot se DeAndre Davis ka shkaktuar fol, të shojmë edhe njerë në gjirim të përseritur. Vërgj deporton, është faul i Vërgjit, du t'i ketë, është faul ndaj Vërgjit i DeAndre Davisit.
Falenderoj tavolinën zyrtare. Në fakt, Deandre Davis nuk pas ka bo faul, po faul pas ka bo Jetmir Zeqiri. Është faul Jetmir Zeqirit. .88-64 plus 14 për Pejën. Kërkojnë atje mbrojtje më të fuqishme Edin Kërveshi dhe Endrit Elshani. Jo kosha të letë e ka shkelur vim Musab Mala. Topi humbur për Pejën, është ky topi i 11 i humbur për Pejën, 16 topa të humbur i ka Golden Eagle Ylli, sonte shumë më tepër Alonzo Vër Junior, por Jan Palokaj, i cili pa prita atje lanson dhe qëllon, është interesant të themi se këto janë pikët e para që nga qereku i parë i Jan Palokaj. 78-67, treshe e Janit. Vetëm 11 pike për Sitani dhe atje për mrekulli Larry Thomas i gjen i krijon vetës hapsin me shumë fat realizon për 80-67. Vërgj për Gzimorinën. Kol edhe një herë depërton kol, kërkon kontakt atje për herë të dytë. Herën e parë depërtoi u përbirua pran Musab Marës e këtë herë kërkoj kontaktin me Jetmir Zeqirin, i cili son të shfaqi loj fenomenale. Ori ka tre faula dhe duhet të ketë kujdes, edhe po ka kujdes. Por Musab Mala në anën tjetër përgjigjet me këte treshe dhe për sëri e ngrit në plus 14. Jan Palokaj tenton të përgjigjet, përgjigjet edhe Palokaj dhe tani rëbesh i treshëve. Nuk o shi së do shdili, po ja që rëbesh i treshëve në Shanin Ushi po vazhdon edhe një treshe nga Palokaj. Mala e priti atje topin nga Deandre Davis i cili nuk ja pasoj mbrojtje e fuqishme e Gzimorinës dhe kolit depërto. Ufa! Faul i kujt? Të shofim se çka po thot referi Zafer Yılmazi. Lojtari me numër 24, Vince Cole, pas ka shkaktu faul, sepse në brendi ishte çdo gjë rregull, dy gjuajtje të lira do t'i ketë Larry Thomas, 26 pikë të tij, 8-7 është nga via e penaleve Larry Thomas sonte, 26 pikë, 5 asistime, herën e pare huq, Thomas, 26 pikë të tij, dhe në anën tjetër 28 të vërgjit, i cili ka dhe 6 asistime dhe 6 topa të vjedhur i ka Alonzo Vër Junior sonte, me atë vërtet fantastik këtë djalësh. E realizon Larry Thomas për 84-72, Vërç për Morinën, tenton për treshe, gjuan nuk realizon Gzimi. Ka një pozitë shumë e vështirë, Musab Mala tentoj, nuk realizoj, kundër sulmi shpejt, Alonzo Vërgj, dhe për tonë dere në fund, nuk realizon, Jimmy Hall topin e fiton. Ishte vetjak, nuk ja pasoj, Vince Collit atje, Alonzo Vërgj, tentoj të bëhet hero dhe njëherë, Lisi dhe Gzimi, dy kapitenët, luftojnë atje. Nga një pozitë e vështirë, Adler Davis edhe një treshe për 87-72. Ari këthen në loj e përsin prej plus 5 majtë atë që e patën pas 30 minutave. Justin Adler Davis, 7 majtë pikë të ti, është kjo treshja e 4 e Adler Davisit
nga 6 tentime. 3-3 i ka Larry Thomas poshtë nga 6 tentime. Këta dy së bashku i kanë realizuar 7-3, 2-3 tjera erdhen nga DeAndre Davis. Në anën tjetër të Alonzo Verge, në anën tjetër të Golden Eagle Lilly me 28 pik, pra ma efikas i saj për këtë kësa ndeshje është Alonzo Verge, i cili ka dhe 6 asistime dhe 6 topa të vjedhur, i ka dhe 5 të humbur, duhet të pranuar këte. Ja, pra, Bleri Munici, Afrim Ismaili, e këtu po i shofim edhe së bashku kryetarin e komunës Suarekës me kryetarin e klubit PS Fatmir Gashin, dy politikan, ish politikan në të fakt, ish zëvendës ministr i financeve Fatmir Gashi. Opala, Jan Palokaj pas timeoutit kthehet me treshe, vazhdon shiu i tresheve në Shaninushi. 87 me 75, jo kosha të letë, zëri ndimësit Edin Kërveshi po dëgjohet dhe kërkon në mbrojtje më agresive. E tani, po, kursejnë kohatje, Alonzo Vërnjë nga një pozitë e vështirë, i kthehe topi, qfar fati për Vërnjën, Nesbit për 3 pik, edhe një 3 e reshtë, dhe shifrat të përmutuara, 8-7-7-8. 3-et janë tani ato të cilat po e majnë yllin në loj, pas Paljokajt edhe Nesbit, dhe tani e përsia një shifrore, vetëm 9 pik, Jimmy Hall nga një pozitë e vështirë, për mrekulia atje mbi Nate Grimesin, për 89 me 78, qëfar loje tani, është ndezur loje, Jan Palokaj për treshe nuk shënën, me të vërtet, e në gjallën atmosferën, së paku për ju që jeni pranë ekraneve televizive në Art Motion, bukur për mrekulinë, thelësi Thomas Telis Shoshi për 91 me 78, Vërç bukur deporton, Bilis Shoshin realizon për 91 me 80, 91 me 80 duhet të jetë rezultati. Larry Thomas deporton për gzimit, por e pengon gzimin, Ned Grimes më i larti në kërcim e kërkojnë Vërçin. Gzim Morina në tentim për treshe, nuk realizon, lufton atje, i fundit me top luan Lis Shoshi, ndrimi dy fisht Von dhe Arjan Qalaku, në vend të Edler Davisit dhe Musab Malës, që luan treshe dhe Musabi dhe Edler Davis në qastet e rëndësishme. Mirë po, Ylli u këthyje, pra minusin për 21 pikve në një qaste solit dere në 9, Vërç Junior, Arjan Qalaku është pranë ti. Kësaj here nuk realizon Vërç, Hall dhe Lis Shoshi luftojnë për atop, edhe 4 minuta e gjysmë dere në fund, Larry Thomas i vetmuan nga një pozite letë atje, Jones e huqë Tomasi kundër sulmi shpejt, Vërç, e këthen të Jan Palokaj, i cili nuk realizon Gzim Morina mëj larti në kërcim, Jones, qëfa ritmi tani i shpejt, Vërç për Nesbitin, edhe 3 sekunda, ufa, prej qëfar distance atje, mirë po topi nuk e ka prek arrethin dhe do tjetë sulmi për PN. 91 me 80 dhe 4 minuta 6 sekunda, deri në fund të gjysë më finalës të tretë, shumë interesante këtu në Shaninushi, o zhillohet përshka këtë suspendimit të palestrës Karagaç pas incidentit të javës e kaluar, Jan Palokaj me Quayne Vaughnin po luftojnë atje, Thomas
Nesbit dhe Morina po e mbyllin koridorin, mirë po prej çfarë pozite, KVM i vonë, mbi Jan Palokajn për 94 me 90, 80 më falni. Tentim për treshën, anën tjetër Nesbit lufton, ndalet në mënyrë të palejuar. Lojtari me numër 24, Larry Thomas ka shkaktuar faul. Vend të Gzim Morinës, Valon Bunjaku po ankohet në lëndimin e këmbës Gzimit, tentim për treshe i Jonesit tani. I shpejt, po tenton ylli për mes treshëve të kthehet në loj, mirë po në anën tjetër me një herë përgjigja po vjen me treshët e peonve, të cilë po e mbajnë distancën, Kuemi Voni ishte a i cili parës lansoj treshën bi Jan Palokajn, nga një pozit shumë e vështirë. Ende asë njëra prej skuadrave nuk e ka plëcuar bonusin, nga dy faula i kanë të dyja ekipet. Sa kam betur edhe 3 minuta deri në fund të ndeshjes, 3 gjysmë finali, Lis Shoshi ndihmon ati Vonit. Në këte sulm, edhe 2 sekonda, nga një pozitë e vështirë, Jons Valon Bunjaku. Paul, jo sportiv atje, nga i Valon Bunjakut, është Jimmy Hall, a i cili shkaktoj faulin jo sportiv. Jimmy Hall, javën e kaluar, në ndeshën e kaluar në Therant, u suspendua për shkaktë dy teknikeve të një pas njëshme, ndërsa edhe ndeshën e par nuk e përmbylli për shkaktë 5 faulave. Atë ndesh ishte në prak të double-doublet, 22 pike në nënkërcime, i pati të shtunë e kaluar në Karagaq, 94 me 82, pas dy gjuajtjeve të lirat të realizuarat të Bunjakut, edhe 2 minuta e 49 dere në fund, plus 12 për pen, yli nuk po dorzohet, pa mërësisht se poluan pa Mijovicin, Jan Palokaj në tentimin e ti për 3 pikë, i pa sukseshëm, por s'ka problem sepse luftëtari sonte i jarë zakonshëm Jimmy Hall, me të vërtet kreu shumë pun Jimmy Hall. Lufton atje Hall me Nesbitin, me këtim ufa, Nesbit e blokon atje, ja të rënë Jimmy Hallit edhe njerë, një luft e madhe e 2-7 lardve, pasër bukur i fundit me top luan atje Jimmy Hall, Alonzo Vërgj, e kap këtë top, Jan Palokaj dhe për ton, e këthen topin të Nesbiti, Bunjaku futet në thelsi dhe Jones mirë, po edhe njëherë Valon Bunjaku, Nesbit. Fauli Arianit, shky fauli i 4 të skuadrës 5 dhe i 4 të në këte qerek dhe Poli 4 të ka plëcu bonusin peja, 2 minuta e 8 sekunda pa përfunduar këtë duel, Alonzo Vërgj Junior për Jonesin, Jan Palokaj, po tentojnë me treshe vazhdimisht lufte e Nesbitit me Hallin, KVM-i vonë, tani kanë zgjedhur faulet, është Alonzo Vërgj Junior, a i cili shkaktoj faul. 30 pik i ka Vërgj, 7 asistime, 6 topa të vjedhur deri tash, është ky fauli i ti i 4-të, Alonzo Vërgj Junior. Larry Thomas e pre topin atje, e pa Holli. Vaughn, tenton për treshe, topi hyn e deri atje Nesbit,
kundër sulmi shpejt, jam Paljokaj. Ja vjedh topin nga dora Larry Thomas, mbrojtje e mire ti Arjan Çallaku depërton deri në fund, edhe Arjani realizon për 96-82, time out ka kërkuar Endrit Elshani, edhe 1 minute 23 sekunda deri në fund, plus 14 për Pejën. Një lojë shumë më e mirë e Pejës në këtë duel në krahasim me ndeshjen e të mërkurës, vazhdimisht ishte pothuaj në avantazh skuadra e Pejës, e cila dhe në ndeshjen e parë në Karagjoq kishte plus 14 pas 30 minutave të para, mirë po Elshoj fitoren nga duart pas një çereku të katërt fantastik të Golden Eagle Yllit. Dhe asaj seris prej 21-4 në 8 minutat e para të çerekut final, pra e kemi fjalën për gjysmë finalin e parë në Karagjoq të shtunën e kaluar, kur Alonzo Ward Jr. nga 32 piksa kishte shënuar 17 i kishte realizuar në çerekun vendimtar, ndërsa sonte pra një tregim krejtë ndryshe, sonte kemi 4 lojtarë me pik 2 shifrore të Peja. Larry Thomas ishte shumë i disponuar, 27.3 treshe të ti, Justin Adler Davis 17.4 treshe të ti, 14.7 Jetmir Zeqiri, mbeti me ato 14.7 të realizuara në pjesën e parë, pra 7-7 ishte fantastik, 12.7 i ka Kwame Vaughn. Jan Paljokaj dhe përton deri në fund, bukur asiston atje, në fakt pason, sepse ja qoj huq këte pasim në zbiti. E këtu gjdo që ka marë funa dhurus të basketbolit, pra Peja, si pas gjitha gjasave, sepse nuk po shofim që ka energjit e ylli për ta rikëthyr këte rezultat. Kohemi vonë, atje tenton të pengon Jones, por pikët numrohon 98-82. Pra, adhuros të basketbolit, seria do të bartët mërkurën 13 qershori në Ferrand. Rezultati vërsh edhe njëherë, kosh faulli ti. Alonzo Ward Jr. për sëri 32 pik, pra ka mundësin që të shënoj dhe pikën e ti të 33, si kurse në ndeshjen e kaluar, javën e kaluar të shtunën kishte realizuar 32 pik, 52 në Ferrand rekord, a do të realizoj pikën e ti të 33 apo jo, por për yllin kjo jo, imbetët besnik 32-shit kundër 5 si mysafir. Pra seria do të bartët të mërkurën në 13 qershori në Ferrand, ku ylli do të jetë Niko Qir në ndeshjen e 4, gjysmë finalin e 4 të kësaj serie shumë interesante. Ti u rikujtoj se ndeshja 3 gjysmë finale në serin Trepqa Sigal Prishtina do të zhvillohet nesër me fillim nga ora 19:00 në Minatori, do të transmetohet në K-Sport. Jones atje e ngulit për të afruar rezultatin 98-86, dhe këtu çdo gjë ka përfunduar. Adhurues të basketbolit, më i merituari për fitoren e Pejës, Larry Thomas me 27.9 asistime, 4 topa të vjedhur dhe 4 kërcime, 17.7 të Justin Adler Davisit, dhe 14.7 nga Jetmir Zeqiri e Kwame Vaughn, e në anën tjetër më i dalluari me 32.7, 7 asistime, 6 topa të vjedhur vërzh, 19.7 e përmbylli ndeshjen Jan Paljokaj. Shumë shpejt pra do të jemi edhe me intervistat e dy trajnerve. Në këtë ras zëvencin Endrit Elshanin dhe më pas edhe trajnerin Rami Hadarin.
Rus basketbolit jemi këtu me Endrit Elshanin, ndim trenerin e Mijovicit i cili u përjashtu. Endrit, a e kuptuat për çka u përjashtu mas pari? Nuk ishte shumë e qartë, ne s'kemi prejt në reagim prej trenerit ose diçka, po kjo letja vendimi referent ndër gjegjen e ti. Endrit, një ndeshje shumë interesante, shumë e çuditshme, nuk ishit në element si kurse në ndeshjen të cilën e zhvilluat. Hajde të themi edhe javën e kaluar në Karagaç kur prej minus 14 u kthyet në lojë, çka ju mungoi sonte? Ma mungoi mbyllja e lojtarit, kthimin son prap kanë shumë, e dim se PA është ekipa më e mirë në ligë për kthimin son, po duhet me limituar se është play-off edhe në detaj vogël lunë rol, është dashur ndal ata. Ndoshta arsye kryesore pse nuk mundëm me u kthy në Jeci që jemi kthyer në PA para një javë. Çka kishte PA sonte më mirë, çka funksionojnë të PA që ju nuk mundet me dalë përveç kërcimeve në sulm? Po, besoj, ndoshta dëshira, sepse ata janë, me thonë, nën ujë, edhe në kanë të lypë frimarje, me thonë, edhe ajo duke që i ka shty me dhoma shumë vullnet. Ndeshja e 4 do të zhvillohet në Therand, në Suarek të mërkurën prej orës 19:00, çka duheni me ndryshu për atë ndeshje? Po, shohim tash, do të ulemi trajneri, besoj që i ka pa probleme që ka ndodhur sot. Edhe tek e fundit PA është ekip që kemi luajtur sa herë dhe i njohim cilësitet edhe ata tonat edhe në ata tyrë dhe besoj që trajneri do të marrë vendim. Okej, faleminderit shumë Endrit. Dhe shumë shpejt do ta kemi edhe trajnerin Rami Hadarin këtu me neve. Coach Rami, totally different story from last week in Karagaçi, when you were leading 14 points and then you lost the game. Tonight you succeeded to retain that advantage and finish the game. What was the decisive factor in this win tonight? First of all, we minimize our turnovers, which in the past two games gave really big advantage, and I think this was one key. The other key was some little adjustments that we make. I think it helped us to play both offense and defense. And the credit goes to the players. They play hard, they play together, they share the ball and they fight, like usually we do in PA. And we are looking forward. It's another knockout game on Wednesday. Yeah, on Wednesday it's going to be tough. It's going to be a hot atmosphere in 13 June Sports Hall in Suareca. What do you think about that game? What should you prepare? I first need to watch this one and take some conclusions. But at the end of the day, we played Ely, I think, 8 or 9 times this season. Teams know excellent each other. On the other side, also excellent coach and a very good team. And we will have to do our best to find another small solution here and there, another little change that will make us play a little better. But I think it's going to be a world war. Yeah. So another do or die game, like tonight. Yeah, maybe it's better for us to be back to the wall. We didn't play with such sense of urgency until now in the playoff. Okay, thank you very much. Thank you. Pra, shumë shpejt po e përkthejm ato që tha trajneri Rami Hadari, i pyetur në sesonte pam një pej krejt ndryshe nga ndeshja e parë të cilën e luajti në Karagaç javën e kaluar kur ishte në epërsi prej 14 pikëve. Mirë po e humbi ndeshjen, sonte patën e përsin për 15 pikëve, mirë po arritën që ta fitojnë ndeshjen. Ajo që tha trajneri Hadari ishte se sonte i kanë zvoglu topat e humbur të cilët i kanë kushtuar shumë javën e kaluar, po ashtu kanë qenë shumë të vëmendshëm në kërcime, në sulm dhe në realizime, dhe të gjitha meritat ja përshkruan lojtarëve të tij, të cilët sonte kanë luftuar sipas Hadarit, pra kanë luftuar dhe e kanë dhënë maksimumin. Në pyetjen se çka tani në ndeshjen e tretë, ndeshjen e katërt faktikisht, e cila zhvillohet në 13 qershorin në Suarek, e pyta se do tjetë atmosferë e zjartë atje, tha na si vetë kemi zhvilluar 8 apo 9 të ndeshje skuadrat me zveti, e njofim shumë mirë më në detaje
njëra tjetrën, duhet të analizojmë mirë gabimet dhe lojën të cilën e kemi bë sonte. Ylli e ka një skuadër jashtëzakonisht kualitative, ka një trener të jashtëzakonshëm dhe do të përgatitemi maksimalisht. Në fund krejt i thash, pra është edhe një ndeshje të jesh apo të mos jesh, pra për mbijetesë, apo më duket që ne më mirë po luajmë kur jemi të mbështetur për muri dhe lojtarët po e japin maksimumin e vet. Do të jetë edhe një ndeshje eliminuese dhe shpreson për më të mirën. Arus të basketbolit, pra rezultati final 98-86, një natë shumë interesante, një loj shumë e bukur të cilën pa të trasta për cilin ku tjetërve se adresën numër 1 të basketbolit në vendin tonë Artmoshën, e ju vazhdoni të qëndroni edhe më tej me neve.